Përshëndetje, nxënës të dashur. Jam Afërdita Fazliu, arsimtare Lëndës Edukata Qytetare. Sot me ju bashkë do të mësojmë një sinë mësimore për gjetësitë për mbrojtjen e mjedisit. I hapim librat faqe 66. Çfarë do të mësoni? Përgjegjësitë individuale për mbrojtjen e mjedisit, përgjegjësitë institucionale për mbrojtjen e mjedisit, domosdoshmërinë e mbrojtjes së mjedisit. Fjalët kyçe: vetëdije ekologjike, shëndet, institucion, ligj, konvent, biodiversitet. Vetëdija ekologjike. Në çdo vend të botës po rritet vetëdija ekologjike dhe po zhvillohet kultura për mbrojtjen e mjedisit. Ruajtja, pastrimi dhe rregullimi i mjedisit e bën jetën e njerëzve më të shëndetshme. Mbrojtja mjedisit jetësor është përgjegjësi individuale, fillimisht, pastaj familjare, e grupeve të komunitetit dhe institucioneve shtetërore. Të gjitha kanë rol të dhe përgjegjësi të caktuara në mbrojtje të mjedisit jetësor. Individi. Çdo njeri duhet të kujdeset për mjedisin në të cilin jeton. Sa më shumë ta ruajmë mjedisin, aq më shumë e ruajmë shëndetin dhe jetën tonë. Ja disa përgjegjësi që ka individi për mbrojtjen e mjedisit. Beturinat duhet të hedhim në vendin e caktuar. Të ndihmojmë në mbajtjen e pastërtisë në shtëpi. Të marrim pjesë në aksionet për pastrimin e komunitetit, lagje, fshat, qytet. Fotografi shohim, kemi pra mesazhin se të gjitha mbeturinat duhet të hidhen në vendin e caktuar. Fotografi shohim mbajtja pastërtis në vendin ku jetojmë, pra ambientit shtëpiak. Në foto shohim fëmijë që marrin pjesë në një aksion për mbrojtjen e mjedisit, pastrimin e lagjes. Të ruajmë parqet dhe vendet tjera të gjelbruara. Nuk duhet të dëmtojmë gjërat personale dhe gjërat e përbashkëta me qytetarët e tjerë. Duhet kontrolluar afati qëndrueshmërisë së ushqimeve. Duhet pasur kujdes nga konsumimi i gjërave ushqimore. Duhet të zbatojmë ligjat në fuqi për mbrojtjen e mjedisit e tjera. E kemi një foto, ruajtja e gjërave të përbashkëta dhe e gjërave personale, pra nuk duhet të shkatrojmë gjërat që i kemi të përbashkëta. Në foto kemi një fëmijë, edhe kjo na jep mesazhin se duhet pasur kujdes nga gjërat që i konsumojmë, pra gjërat ushqimore. Institucionet duhet të kujdesen për mjedisin e përbashkët. Duke u kujdesur për infrastrukturën rrugore, kanalizimin e usjellsin, duhet të caktojmë vendet e duhura për mbeturina, të informojmë qytetarët për mënyrën e grumbullimit të mbeturinave, të rregullojmë parqe, sheshe, ndriçim publik dhe të mirëmbajmë ato, të përcjellim dhe analizojmë gjendjen e mjedisit. Në foto kemi një mjedis të këndshëm, mjedis i parkut, me ndriçim publik dhe i mirëmbajtur. Të nxjerrim ligje për mbrojtjen e mjedisit, të përkrahim iniciativa për vetëdijesim dhe aksione pastrimi, të përshtatim ligjet e mjedisit me konventat ndërkombëtare, të kujdesem për parqet kombëtare dhe të ruajmë biodiversitetin, të krijojmë ligje të posaçme që zvoglojnë ndotjen nga industritë. Në foto kemi që duhet domosdo të krijojmë ligje të posaçme për ta mbrojtur mjedisin nga industritë e ndryshme. Në faqen 67 e kemi kontrolloni njohurit e juaja, pyetje që i keni dhe e keni një detyrë tjetër, çfarë masa duhet të ndërmarrë qeveria për
mbrojtjen e mjedisit. Shihemi në orën e ardhshme. Mirupafshim. Thank you.